بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وإذا قاموا مثل هذه المجالس نودوا من السماء أن قوموا مغفورين لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ثم أما بعد، فنشكر فضيلة الشيخ محمد البشر الذي تفضل علينا بهذه الزيارة المباركة في هذه الديار، ثم بزيارته لهذا المسجد، فجزاه الله عنا كل خير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل تعبه ومشيه في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فسنترك له إن شاء الله تعالى المجال ليلقي إلى حضراتكم هذه المحاضرة. ما يمنع الله تجد مشير شد مشير وسط فرندرم الله جل جلاله زود ان كروس ان بوترغه ميرسي ده بكيمت الله تشوفشم بي تداشورين اتي ده درغوارين اتي محمد صلى الله عليه وسلم ده مبي جيتا تا بسمتار ده اتو بسمتار شه ندياكن ده پاسن روغن اتي ده اندين جوكيمت. الله جل جلاله لوتم تنا ادروي جنتين سا تي مجال دي لوتم زودت نا منصوي چه تپونم ده بپرم ده تسيلمي اشتو سجي كاهي بانورو جنتت. Allahu të lutëm të nëruaj nga zarri i xhenemit, si që lutëm Zotit Xhel Xhelalu që sa të jemi gjallë të nëruaj nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në xhenem prej fjalëve, vepra apo përsëllive. Allahu të lutëm që të na forcojë imanin dhe besimin. Allahu të lutëm të na rregulloj punën e botës tjetër. Allahu të lutëm të na rregulloj punën e kësaj dhunjaje. Allahu të lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që na shtojnë sevapet dhe të mirat. Allahu të lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që na ndërpritet një herë për gjithmonë gjunat dhe mëkatet. I lutëm Zotit Xhel Xhelalu që mbi ne sonte të realizohet premtimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: sa herë që njerëzit mblidhen në një shtëpi për shtëpia vetë Zotit për të lexuar Kur'an ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta, do të përjetojnë qetësi shpirtërore, do të rrethohen nga melajket, Allahu do t'i përmend atij ku është ai. Lutë Allahun që të jemi të gjithë për këtyre njerëzve. Falënderojmë Allahun për mirësitë dhe beqatitë e tij të panumërta, ndash për mirësive të Zotit që profesori i nderuar ka vizituar Shqipërinë dhe prej vizitës ti në Shqipëri është ardhja e ti në këtë xhami. Profesori quhet Muhammed Elbishër, për momentin ai është një prej gjykatësve më të njohur në gjykatën fetare të Medinës, pasi atje nuk ka gjykatë tjetër përveç gjykatës fetare. Kështu që ka qenë pjesë e vizitës ti vizita e xhamisë Dinë Hoxha, dhe pjesë e kësaj vizite është dhe kjo ligjërat që do të mbaj sot, insha Allahu Ta'ala. Lusë Allahun që ta shpërblej me të mira, lodhin dhe mundin e ti t'ja vendosin në peshore në veprave të ti të mira në ditën kur do të takojmë Zotin, atë ditë ku nuk bënd të bi as pasuria, as pasarësit, vetëm se veprat e mira dhe zemra e shëndosh. Fa e truk lehu el me gjall, insha Allahu Ta'ala, fa le të faddal më shkurën. Gjëzakallahu khajnë. Inna alhamdulillah, në ahmaduhu, në stairu, në stafiruhu, në stahdi, ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أحبتي في الله، أحمد الله جل وعلا إليكم أن جمعنا في بيت من بيوته متحابين متآلفين متعارفين، فأصدي عليكم تحية أهل الجنة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Emrin e Allahut të gjithë mëshirshëm mëshiruesit, Allahun të vetëm pashokë falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun xhelal xhelalu i lutëm na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm sa pasojë e veteve tona dhe veprave tona, cili ndoqë Zoti udhëzon rrugën e drejtë nuk ka kushtuar humb prej saj, dhe cili do që humb rrugën e drejtë nuk mund ta udhëzojë në të drejtën as kusht tjetër përveç Allahun xhelal xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahun të vetëm pashokë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu selam është rob dhe i Zotit dhe i dërguar i tij. Envim Allahu xhelal xhelaluhu thot në Kur'an: O ju që keni besuar, friksojeni Allahut ashtu siç meriton Allahu të friksoheni, dhe vdekja mos të gjej vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu i madhi Zot xhelal xhelaluhu i drejtohet mbar njerëzimit duke thënë: O ju njerëz, friksojeni Zotin i cili krijoi juve për një vete të vetme dhe prej tij krijoi bashortën e tij. Dhe për këtyre të dy bash Zoti krijoi shumë burra dhe gra. Friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetohen ruajeni lidhjet farefisnore me disush, padyshim Allahu është mbi ju, mikqyrës. Envijim, vëllezër të nderuar, e falenderoj në radhë të parë Allahun xhelal xhelaluhu, i cili na mundsoi këtë takim për hir të tij, këtë takim vëllazëror, miqësor, të dashur për hir të Zotit xhelal xhelaluhu. Për këtë arsye dua t'ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Laqad kanat ziyarat hadha balad tayyib Albania raghbatan minni min zaman. Walakin عدم تيسر السبل أو الفرص لهذه الزيارة أجلها سنين، ولكن عندما زارني أخي وصديقي الشيخ بلال ومعه الإخوة الحجاج هذه السنة شجعوني ودعوني وأكرموني بهذه الزيارة، أسأل الله جل وعلا أن تكون زيارة خير وبركة وأن يعم بنفعها إن شاء الله الجميع وأن ينفعني بها يوم انا قاه ان شاء الله جل وعلا. Vëllezër të nderuar, t'ju them drejtën, dëshira ime për të vizituar Shqipërinë ka qenë një dëshirë shumë e hershme. Mirpo, kushtet dhe mundësitë dhe hapësirat nuk kanë qenë përshtatshme. Derisa në këtë vit pata një takim me një grup vëllezërish që i udhiste vëllai jon i nderuar Hoxh Bilali, pra Bilal Shkrepi, ky që është këtu në safë parë, dhe thot ishin me një grup haxhish dhe me thënë drejtën, me dhënë zemër që unë të vi për të vizituar Shqipërinë, dhe me thënë drejtën, shpresoj që unë në radhë parë do të përfitoj nga kjo vizitë dhe lutë Zotin xhelal xhelaluhu që ta bëjë të bekuar dhe të bekat. Hadha al-balad al-azim al-karim azizun ala ummat al-islam. Bal duwal al-balqan kulluha ta'uzu alayna li'annaha biladun islamiyya. Me thënë drejtën, ky është një vend që është me një vend të posaçëm dhe që ka një vend veçantë në zemrat tona, Shqipëria në veçanti, po edhe vendet e Ballkanit në përgjithësi janë vende që në zemrat tona gëzojnë një respekt dhe një vend tepër të veçantë. O yezidu ahamiyan anna juz'un min Europa bal bawabat Europa taqriban. Jo vetëm kaq, po është një vend që është në Evropë dhe që ne si musliman e konsiderojmë si një port të rëndësishme që në përmjet cilës mund të debërtojmë në Evropë. U hadhe lbered lehu tarikhun adhim. E s'ka dyshim se kjo është një vend i cili ka një histori tepër të madhe dhe të shquar. Im bëgë e ju raja, u anju dërras e lëbëna. Dhe kjo histori që ka kjo popull në lidhja dhe në raporte me islamin dhe përhapjen e islamit në botë, duhet që t'i riktheheni edhe një herë, të rishkruhet dhe të rishihet edhe njëherë historia e këtij populli dhe me krenarin e etërve tuaj të mësohen bit të cilën po rriten, të cilët po rriten në islam. O men lejse lehu madhi wa tarikh lejse lehu hadhir fakhiru bih. Për këtë arsye është fakt i rëndësishëm mësimi i historisë dhe çfarë kanë bërë etrit, gjyshrit dhe stërgjyshrit tuaj në lidhje me fen dhe raportet e islamit dhe përhapjen e islamit, sepse një njeri i cili nuk e njeh të shkuarën e tij nuk mund të ketë të ardhme të suksesshme. Kharaja min baladikum wa min irqikum a'zam imam fi hadha al-asr
في الحديث، حفظ السنة النبوية وتصحيحها ومعرفة معلولها من صحيحها وسقيمها. Nga ky vend dhe prej jush ka dal njëri prej imamve dhe kollozëve më të mëdhenj të dietarëve të kësaj kohe, i cili ka qenë, si më thënë, simbol në njohjen e traditës profetike, në atë që është e pranuar prej saj dhe në atë që është e refuzuar. Bel khadama as-sunna an-nabawiyya khidmatan 'azima, yani adhun annahu lam yakhdimha ahadun qablahu illa shuyukh as-sunna al-bukhari wa muslim ashab as-sunan. Jo vetëm kaq, po që i ka shërbyer traditës profetike me një shërbim të atill që nuk i ka shërbyer kush tjetër përpara tij, përveç imamëve të mëdhenj të njohur, të cilët dihet se kush janë emrat e tyre Buhariu, Muslimi e kështu me radhë. Ta'rifunahu Muhammad Nasir al-Din Albani rahimahullah. Ju besoj e dini të gjithë se për kë bëhet fjalë për dietarin e madh dhe kollozin imamin Muhammad Nasiruddin al-Albani, që kuptohet edhe nga mbiemri i tij, që do thotë Muhammad Nasiruddin shqiptari, pra ai i dedikohej këtij vendi në mbiemrin e tij. O qultu bi anna khadama as-sunnah limadha li'anna al-an talaqqi al-ma'luma asbaha yantashir bi sur'a fi jami' al-alam wa bimkanaka an tukhatib an-nas min makan wahid wa yasil ilayhim al-ilm في ذات اللحظة كما ترون الآن هذا البث قد يعني يسمعه الآن ويراه من هو في أمريكا وقلت محمد ناصر الألباني لماذا؟ لأنه فند السنة النبوية وضع الصحيح بين الضعيف بين الموضوع استعرض حديث السنة النبوية في تاريخ الإسلام وأعطانا إياها على طبق من ذهب وليس هذا ببعيد أن يخرج من رحم أمهات هذا البلد من يسعى مثل سعيه وينشر علم مثل ما نشره. Njeriu që i ka shërbyer më shumë traditës dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke studiuar atë pavarësisht se kishin kaluar shekuj, duke sqaruar detajet, duke dhënë analizën dhe gjykimin për çdo transmetim, duke dalluar kështu të saktin nga i dobti, originalin nga i shpikuri, një shërbim të atill që s'e ka bërë kush. Sidomos në këto kohë të vështira, pavarësisht se ne jetojmë në kohë të teknologjisë, zhvillimit dhe shkencës, mirë po punën që ka bërë ai nuk mund ta bëjë ndoshta një grup i madh njerëzish, Allahu e mëshiroft. Dhe nuk është larg që nga ky popull dhe nga i njëjti gjak dhe nga i njëjta racë që doli ky njeri të lindin nënat prap burra të atill që të shërbejnë fesë dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të jenë shembull dhe simbol i traditës pejgamberit sasem, si që ishte kjo hosh dhe djetar dhe imam i madhë. Wa ankull lëkum shuur as-Suudijun, bel al-Khalijijun, bel al-Arab amëten, fi të atufihim ma hadhe l-Beled, o ma habbetihim fi zjarëte, o ma habbetihim fi të nëmijete, o ma habbetihim li bedhel ma jasërfunahu min amual tajle, fi s-sijaha al-Europbija al-Fatina, يريدون أن ينقلوها إلى بلاد البلقان البوسنة كوسوفو ألبانيا حتى تذهب أموالنا في أيدينا نحن مسلمين. Ju them të drejtën vëllezër, thot ne sauditët, po jo vetëm ne, edhe të gjithë muslimanët e gadishur dhe arabik e shohin Shqipërinë, Kosovën, Bosnjën, vendet e Ballkanit i shohin me një sy që duhet ne ti trajtojmë si vëllezërit tanë dhe të dashurit tonë, sepse ne nuk e shohim të arsyeshme që parat tona dhe investimet tona dhe projektet tona të derdhen lart e poshtë në për Evropë, ndërkohë që vendet e Ballkanit, Shqipëria, Kosova, Bosnia, mos të kenë investimet tona. Ideja jonë është që këto investime tashmë mos shkojnë më në Evropë, po të derdhen pikërisht në vendet e Ballkanit, në vendet në duart e muslimanëve. ولكن قد يكون ضعف الخدمات وعدم وجود خطوط مباشرة في الوصول إلى ألبانيا قد تكون معوق ولكن الإخوان أخبرونا أن هناك إن شاء الله نهضة قادمة وفي تحسن في الأوضاع الخدمية حتى من يأتي هنا يجد الراحة ويجد الأنس ويجد الخدمات التي يتطلبها ويعني يرغب فيها
E nuk ka dyshim se kjo gjë do të thonë ka pas pengesat e veta, kanë qenë arsyet ligjore, kanë qenë shumë arsye që i ka bërë njerëzit stepen apo të tregohen larg. Mirë po me të shohin thot, situatat kanë ndryshuar, ligjet kanë ndryshuar, po edhe rigjallërimi i islamit dhe i muslimanëve në këto vende është shumë më mirë dhe më ndryshe dhe shpresojmë që të jemi një ur e mirë lidhse për të ardhur e mira e botës islame arabe në këtë vend ose në vendet islame të Ballkanit në përgjithësi. Wa kad ajzim an idha wujid khidmat wa sakan munasib wa ma'wa murih للسائح أو حتى نقول الداعي إلى الله جل وعلا أجزم بأنه سوف يكون له موطن في هذا البلد. Unë thot jam shumë i sigurt se nëse shërbimet do të jenë shërbimet e duhura dhe do të ofrohen ato mundësi që banorëve të gadishull dhe arabik i ofrohen në vendet e tjera, të jeni të sigurt se derdhja dhe dyndja do të jetë padyshim në të ardhmen në Shqipëri. والآن يشترون في أوروبا يشترون في بعض البلدان الكافرة بأموال طائلة فإذا وضعت في هذا البلد يعود النفع كما تعلمون على الجميع وتدوير المال والتجارة والسياحة بل هناك دول قائمة فقط على السياحة Nuk ka dyshim se gjithë ato investime, do më thonë, që shkojnë sot në për Evropë, në vendet e kufrit, nuk ka dyshim se derdhja e tyre dhe ardhja e tyre për Shqipërinë do të jetë në dobit muslimanëve të këtij vendi inshallahu taala. Ahibati fillah, ni'amullahi jalla wa ala alaina la tu'ad wa la tuhsa. Wa akbar ni'ma an'ama Allahu biha alaina huwa an ja'alana muslimin. Le të kthehemi edhe një herë në temën tonë pasi bëm këtë parathënie dhe këtë hyrje. Vëllezër të nderuar që ju dua të gjithë për hir të Zotit. Dua të theksoj se mirësitë dhe begatit e Zotit ndaj nesh janë të panumërta. E nuk ka dyshim se mbi të gjithë këto mirësi dhe begati që Zoti na ka dhënë, qëndron mirësia dhe begatia e udhëzimit në Islam. Islami qëndron në kulmin e të gjitha mirësive dhe begative që na ka dhënë Allahu xhalla xhelaluhu. Tarawna bainakum bal qad yakun bain aqaribikum manhum ala ghayr millat al-islam. يذهبون إلى الكنائس وأنتم تذهبون إلى المساجد وقد يرى بعضنا أنه بهذا يعني أحسن إلى نفسه أو إلى ربه بل ينبغي أن يرد النعمة إلى باذلها ومعطيها الله جل وعلا يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم إن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Vëllezër të nderuar, ju jeni koshient të faktit se siç ju sot keni prezantuar në këtë shtëpi për shtëpive të Zotit, apo dhe herë të tjera kur prezantoni në vendet ku përmendet Zoti, keni ardhur duke dëshmuar Islamin si feja e vërtetë e Zotit e cila e kënaq Allahun xhelel xhelalu. Ndërkohë që ka të tjerë në të njëjtën kohë apo në kohë të tjera që shkojnë diku tjetër duke shpresuar se po adhurojnë Zotin, se po i falen Zotit. Kudo qofshin këto vende të tjera, përveç se në xhami, çdo rrugë tjetër, çdo vend tjetër, nuk është ai që faktikisht i çon njerëzit tek Allahu. Çfarëdo qoftë ajo tjetra, qoftë kish, qoftë teqe, tyrbe etj etj. Gjithë kjo neve duhet na çojë në falëndrim ndaj Zotit. Pse? Nëse jemi musliman dhe Zoti na ka bërë musliman dhe na ka udhëzuar në Islam, kjo është mirësi që Zoti na ka dhënë neve. Mos kujto se ti e ke arrit këtë me mirësitë tua, apo me zgjuarsinë tënde, apo me mençurinë tënde. Thot Zoti xhallal xhelalu në Kur'an, në surën Al-Hujurat, të lavdrohen ty o Muhammed se janë bërë musliman. Thuaj, mos më krenoni mua me islamin, mos më lavdroni. Allahu është ai i cili ju ka bekuar dhe ju ka begatuar juve me islamin, që u bot musliman. Për mirësi e Zotit, për cilën muslimani duhet ta falënderojë Allahun xhallal xhelalu. Wallahi, law anna al-muslim bi islamihi لا يجد ما يأكله ولا ما يسكنه لو يبيت في الشارع وهو مسلم يوحد الله جل وعلا ويقوم بأوامره خير من أن يكون في برج عاجي أو في قصر مشيد وهو لا يؤمن بالله العظيم Për Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç Tij, o vëllezër, që njeriu të jetë musliman,
të jetoj me islamin, të ndërtoj jetën e ti mbi parimet dhe principet islame, është mirësi dhe begati më e madhe dhe më e mirë për të, se sa çdo lloj mirësie që mund të ketë njeriu në jetën e kësaj bote. Sado që të jetë i varfër, sado që të ketë probleme me banesën, me të jetuarin, sado që të ketë probleme me ushqimin, ora sikur të jetojë njeriu në rrugë, sikur mos të ketë çfarë me hongër, mjafton që është në islam, mjafton që e njohson Allahun xhalla xhelaluhu, nuk ka mirësi dhe begati më të madhe. Sepse çdo gjë tjetër për mirësive dhe begative shuhet dhe do të ikë, ndërsa Islami do të mbes. Alaysa Allahu xhalla wala biqadir أن يجعلك كافر، أن يجعلك من أبوين غير مسلمين، بل الله جل وعلا اصطفاك واختارك لتكون من عباده، وهذا شرف. والله ندروار تجitha presupozionet, gjitha konditat ishin, po ta marrësh logjikisht, po ta marrësh njerëzillikisht, ishin që ti mos ishe musliman. Duke pas parasysh problemet që ka pas Shqipëria, duke pas parasysh familje tuaja e tjera e tjera. Me pa Allahu të zgjodhi Allahu xhelal xhelalu, mes fisit tënd, apo mes familjes tënde, apo mes njerëzve tu, për të qenë në islam njësuesi Allahu xhelal xhelalu. Wa ikhtara laka al-islam, wa ja'alaka min khayri ummatin ukhrij lin-nas, khayrum ala marr at-tarikh hadhihi al-umma. بل إن بعض الأنبياء تمنى أن يكون أتباع محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم أيضا اختار لك أفضل الكتب القرآن الكريم مهيمن على جميع الكتب السماوية، وهو المعجزة الربانية الخالدة إلى يوم الدين، ثم اصطفاك من المسلمين أن جعلك قائما بأوامر الله مصليا ساجدا راكعا لله جل وعلا، لأن كثيرا من الناس يقول مسلم ولكن بالاسم، ما دينك؟ دين الإسلام، لكن لما تفحص وضعه تجد لا يصلي، تجده مسكرات، مخدرات، النساء، لا يجد هناك إسلام حقيقي واضح في حياته. والله ندروار مدido pak në faktin se si Zoti xhalla xhelaluhu zgjodhi për ty islamin për të qenë musliman. Njësuesi Zotit xhalla xhelaluhu. Jo vetëm kaq. Allahu xhalla xhelaluhu zgjodhi për ty fen e pranuar tek ai. Dhe s'ka fe tjetër që Zoti xhalla xhelaluhu e pranon përveç Islamit. Jo vetëm kaq, Zoti për ty zgjodhi profetin më të mirë. Zoti ty të bëri populli më i mirë, ukhrijat linnas. Populli më i mirë që ka parë ndonjëherë historia e njerëzimit. Jo vetëm kaq, Zoti për ty zgjodhi librin më të mirë dhe librin i cili do të jetë ngadhimtar deri në ditën e gjykimit, Kur'anin. Jo vetëm kaq, ty Zoti këtu në këtë vend, në mesin e muslimanëve, të bëri prej njerëzve të cilët zbatojnë fen dhe besimin, dhe nuk ka dyshim o vëllezër, se unë kam parë thonë dhe kam dëgjuar se shumë njerëz këtu i thon vetes musliman, thjesht i thon vetes musliman dhe nuk kanë lidhje me Islamin. Asgjë, dhe thjesht thon jemi musliman, ndërsa ty Allahu xhalla xhelalu t'ka përzgjedh mes këtyre njerëzve për të qenë musliman, jo vetëm për të qenë musliman, po të ka përzgjedhë Zoti që me qenë për atyre njerëz që i lutën, që i falen, që i zbatojnë urdhat e Tij, që ndalohen nga ndalesat e Tij, e nuk ka dyshim o vëllezër se kjo është mirësi dhe begati e madhe dhe një përzgjedhje që Allahu xhelaluhu ty të ka bërë në mesin e këtij njerëzimi. Wa idha shi'tum fas'alu man kana kafiran thumma aslam. Sawfa tajid 'indahu min at-tumanina war-raha wan-ni'ma wal-ghibta. الشيء الكبير جدا. وأضرب بهذا مثال أحد الأخوة الحاضرين أمامك، الشيخ بلال، أسلم من حوالي 17 عاما. اسألوه كيف كانت حياته من قبل وكيف كانت حياته من بعد، يقول لي قد حاولت الانتحار أكثر من مرة، حياة بائسة. إذا لم يكن هناك تعلق رباني وغذاء روحي للروح، حياة كلها نكد وكلها تعب، من الخادم إلى الحاكم، ليس هناك راحة إلا في الجنة. والإخوة الذين أسلموا يتحسرون عن سنينهم الماضية التي عاشوها في الكفر، بل بعضهم تدمع عينه أن أبويه قد مات على الكفر. لازر نروار نسدون أن تقبطونك ممير بيسني أتانير سيلت مهيرت كانتين نموز بسيم dhe pastaj janë futur në fe dhe kanë besuar. Se ndoshta njeriu, nëse qysh në vogjëli,
pra ose qysh në vogli, e merr fen dhe besimin, ndoshta edhe nuk e kupton se çdo thot kjo që un po them. Mirpo ka njerëz cilët kanë qenë më përpara jashtë besimit, larg imanit, larg islamit dhe pastaj janë bërë musliman, edhe ata të tregojnë më mirë se ç'është mirësia e udhëzimit në islam. Normalisht un kam shembuj shumë thot për të thënë di raste të shumta, por rasti i Hoxh Bilalit thot për shembull, i cili ka më të ka treguar thot përpara për veten e tij, cili para 17 vjetësh, domethënë që u fut në fe ashtu siç duhet të gjitha, thot dhe tregon për jetën e tij përpara 17 vjetësh si ka qenë. Disa herë ka tentuar vetvrasjen, nga që nuk gjente qetësi, nuk gjente kuptim për jetën e tij. Për këtë arsye thot, jeta jashtë islamit, nga shërbëtori, nga fshesaxhiu deri tek udhëheqësi, është një jetë e dështuar. Një jetë dështake, e cila nuk ka kuptim. Jo vetëm kaq, po njerëz të tjerë që unë i kam takuar, të cilët e kanë pranuar Islamin me vonesë, qanin për kohën që u ka ikë përpara Islamit. Ka pas raste të tjera që kam takuar vëllezër të cilët qanin për prindërit e tyre, të cilët kanë vdekur jashtë Islamit, nga që ky fëmijë në atë kohë nuk ka qenë musliman, edhe qante për situatën e prindërve të tij, si ka qenë mundur pa që nuk udhëzuan në Islam. Ni'met al-ukhra نعمة التوبة. التوبة في أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن تقلع عن الذنب، أن تعزم على عدم العودة، أن تندم على ما مضى، أن ترد المظلمة لصاحبها إن كانت في مال أو عرض، ويغفر الله جل وعلا لك جميع ذنوبك. مرسية تيتر تشفين بس مرسية إسلام ذو زيمة إسلام është mirësia dhe begatia e pendimit. Në momentin që njeriu ndjen keqardhje për atë që ka bërë, në momentin që njeriu vendos që mos kthehet më në mëkatin e tij, në momentin që njeriu heq dorë prej gjunahit që po bën dhe pendohet tek Zoti sinqerisht, Allahu xhelel xhelalu jo vetëm që e fal, jo vetëm që e fal, po edhe këtë keqje ja kthen në sevabën të mirë. Kjo është mëshira dhe falja të madhit Zot, si një mirësi dhe një begati që Allahu xhelel xhelaluhu ja ka dhuruar ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. La yaghfiruha faqat bal yubaddiluha hasanat. Wa hadha karamullah jalla wa ala. Kështu siç e thash, jo vetëm që Zoti e fal mëkatin dhe gjunahin që njeriu bën, po Allahu xhelel xhelaluhu ja kthen peshën e saj në sevap dhe në të mira. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Allahu xhelel xhelalu në surën Al-Furqan thot: "Dhe ata të cilët nuk lusin Zot tjetër përveç Allahut, ata të cilët nuk vrasin padrejtisht, ata të cilët nuk i afrohen imoralitetit, se kush i bën këto gjëra, ai do të ketë një ndëshkim tepër të rënd, jo vetëm kaq, po në botën tjetër do t'i dyfishohet ose do t'i shumëfishohet dënimi, Zoti na ruaj." Illa men tabe, përveç atyre që pendohen, pra edhe pse ka rënë në dhujtari, anë i moralitet, apo në vrasje, në momentin që pendohet, thot Zoti fe ula i ke ju betë dëllullahu se i ati im hasenat. Ku shpendohet sinqerisht tek Zoti, Allahu do t'ja kthejt këqia dhe gjunaj që ka bërë në sevabe dhe në të mira. Në këtë kanë dhe tëuba fi umë min sabika, hija katlu në nëfsë. ذلكم خير لكم عند بارئكم فاقتلوا انفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. Në disa popuj më herët pendimi ishte që personi që ka mëkatuar të vriste veten e tij. Pra nëse do që Zoti të falë vrit veten, Zoti na ruaj. Siç e thot Zoti xhelel xhelaluhu në një rast për popullin hebre, faqtulu anfusakum, vrisni vetët tuaja. Kështu Zoti juve ju apranon pendimin dhe faljen. Ba'd an-nas qad yakun mathalan iqtaraf kathiran min as-sayyi'at. Zana bin-nisa, shariba al-khamr, saraqa al-mal, kadha, fa'ala munkarat. F
فتخيل نفسك لو أنك إذا أردت التوبة قيل لك اقتل نفسك، أليس هذا بكبير عظيم على النفس؟ لن يقدم عليه إلا الخلص. فهذه نعمة عظيمة امتن الله جل وعلا على أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم بها، أستغفر الله العظيم أتوب إليه، خلاص انتهت غفرت الذنوب بل قلبت حسنات. Pra vllai nderuar, nëse njeriu do të ishte me ato legjislacione që kanë qenë në popujt e mëhershëm ose në disa prej popujve të mëhershëm në kohë të caktuara, për shembull, do të qofse do të përballet me një gjë të tillë, do që të fali Zoti, duhet me kryer aktin e vetvrasjes. Do të ishte shumë e rëndë për njeriu. Ndërsa në ummetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam absolutisht mjafto që thuash astaghfirullah, o Zot, më fal për atë që kam bërë. Vetëm kaq, nëse e thu me sinqeritet, nëse ndjen keqardhje, nëse heq dorë, nëse i premton Zotit se s'da bësh më në momentin që po pendohesh, Allahu xhelel xhelal, jo vetëm që ta fal, po sado që të peshoj, sado që të jetë rënd, sado që të ketë pesh të rënd, Allahu xhelel xhelal ta kthen në sevabën të mirë. Bel warada fi ba'd al-hadith an al-'abd 'inda al-hisab عند مقابلة رب العالمين يذكي ربه ببعض سيئاته حتى يقلبها حسنات فيضحك الله جل وعلا من عبده وفي طمعه. Në disa transmetime përmendet një fakt shumë interesant. Thuhet se kur njeriu do të jetë përpara Zotit dhe Zoti do ta marrë në llogari dhe do t'i thotë Zoti robit, shko robim se të kam fal. Ik se të kam fal. Do thotë Zot, po kam bërë edhe filan gjunaf, edhe filan gjunaf, edhe filan gjunaf. Pse po ja kujton Zotit? Se do që Zoti këto gjunofet ja kthejnë sevabe dhe në të mira. E Zoti gjithsesi qesh me robin e ti sa interesaxhi është që me përfitu sa më shumë nga mëshira të madhe të Zot. Ahibbati fillah, yanbaghi an naqdir li hatayn an ni'matayn akbar al-qadr wa nashkur Allah jalla ala alayha qa'imin qa'idin wa min shukri hadhihi an-ni'am an nad'u ilayha ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني فيا اخواني لا بد ان تدعوا غيركم الى هذه النعمه العظيمه التي امتن الله جل وعلا بها عليكم فلا ينبغي على الانسان ان يكون انانيا يقول انا اهتديت انا اسلمت فقط ويستدل بقول الله جل وعلا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم لا نستدل ادعو إلى سبيل ربك إن بينكم أناس يمشون الآن في الشارع ذاهبون إلى جهنم إلى الجحيم فلماذا يتركون وهم من عرقكم ومن بلدكم وقد يكونوا من لحمكم ودمكم ينبغي أن يتحرك الضمير لو حتى مو الضمير الإسلامي الضمير الإنساني أنت إذا كنت على خير وعلى نعمة فأحبها لأخيك أحبها لغيرك أدعو إليها وقد جاء في الحديث من دعا إلى هدى كان لهم الأجر مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا الله يزرت ندروار دا داشور بركتار سوية نسو تفلم ترنديسم تميرات دا بغتيت زوتت نكتا إسلام Nërmi që kjo ligjerat nuk do të mjafton të dhe ndoshta ligjeratat të tëre me radhë. Mirë po për këto të dyja do të thoja që gjithse cili prej nesh e ka për detyrë dhe e ka për obligim ta falenderoj shumë të madhin Zot. Dhe dua t'ju them diçka tjetër të rëndësishme, se prej falenderimit të Allahut për këto dy mirësi, sikur vetëm këto dy të mira, prej falenderimit të Zotit është që ne ti përmendim këto dy të mira të Zotit, ti përmendim, ti deklarojmë. Jo vetëm kaq, po edhe t'i ftojmë njerëzit në këto dy mirësi të Islamit. Allahu xhalla xhelaluhu i drejtohet Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në Kur'an duke i thënë: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan." Ftoj njerëzit o Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Ftoj njerëzit tek Zoti, tek feja islame me urtësi, duke i këshilluar me të mirë dhe duke debatuar në mënyrën më të mirë. Gjithashtu Zoti xhelel xhelaluhu e orienton Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që thot kul hadhihi sabili adu ila allahi ala basira ana wa man ittabani. Thuaj, kjo është rruga ime në të cilën unë ftoj njerëzit tek Zoti dhe tek Islami,
me dije i ndriçuar unë dhe kushdo që ndjek rrugën time. Vllai nderuar, ti duhet dish se njerëzit që nuk janë në këtë fe do thotë se po shkojnë në xhehenem. A e kupton ti se këta njerëz që ecin rrugë, këta njerëz që ti mund t'i kesh në gjak, mund t'i kesh në fis, mund t'i kesh në shtëpi, nëse nuk futen në këtë fe, nëse nuk bëhen musliman, do të digjen përgjithmonë zjarr xhehenemit? Muslimani nuk duhet të jetë egoist. Muslimani nuk duhet të mendojë vetëm për veten e tij. Muslimani nuk duhet të jetë mendje madh. Duhet i dhimbsen këta njerëz dhe duhet punojmë me këta njerëz dhe ta çojnë në vend urdhnin e Zotit xhella xhelalu. Mos thot muslimani un jam i udhëzuar për vete alhamdulillah në djall vafshin. Jo, absolutisht, duhet na dhimbsen dhe duhet na vi keq. Dhe nuk duhet thot muslimani që thot Zoti në Kur'an, o ju që keni besuar, nuk ju dëmtojnë juve ata të cilët kanë mohuar. Po duhet thot, jo, Zoti thot, ftonë në rrugë të Zotit, në fetë Zotit, me urtësi, me këshill të mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, menda'a ila huden, kush ftonë në një të mirë, do të marrë shpërblimin e ati që i bindet dhe ndjek të mirë. Dhe kujdo tjetër që mund udhëzohet më pas, prej këti personi që sa po udhëzua, deri në ditën e gjykimit sa do që të shkoj numri, pa ju mangësuar të parit, shpërblimi dhe sevapi. Wal insani baghan yakun dhaki hasif ya'rif kayf yaksab bi aqall al takalif wat tijara ma'a Allah kat tijara ma'a an-nas walakinna ma'a Allah arbah wa abqa wa laysa fiha khasara. Vëllezër të nderuar, muslimani duhet të jetë i mençur, duhet të jetë i zgjuar, duhet të jetë i vëmendshëm, njësoj si tregtari që bën tregti. Tregtari i mençur është ai që me pak shpenzime fiton shumë. Kështu edhe tregtia me të madhin Zot. Po ndryshe nga tregtia me njerëzit, tregtia me Zotin është krejt ndryshe, sepse fitimet tek Zoti janë shumë më të mëdha se sa fitimet që mund të fitojë njeriu në tregtinë e kësaj bote. Ra'aytum law du'iya ila tijara rabiha madhmuna, laysa fiha khasara. Man yadfa' dolar fi hadhihi tijara yu'ta 1000 dolar. Hal yatakhallaf min ahad? Nëse do të thuaj për shembull për një rast, është një tregti që kush paguan 1 dolar do të fitoj 1000 dollar. Është e sigurt, pra një tregti e sigurt 100% që thon Arab, 100% e sigurt. Që nëse paguaj 1 dollar do të marrsh 1000 dollar. Si mendon dia do të kishte prej nesh në një që nuk do të bëj ortak në këtë tregti, nuk do të bëj aksioner, padyshim që të gjithë. Hal ta'lam annaka bimkanik an tad'a a'mal فئام كثير من الناس في ميزانك من دون تعب كيف اذا اهتدى على يديك انسان ودخل في الاسلام فكل صلاه يصليها وكل زكاه يزكيها وكل صوم وكل صدقه وكل حج وكل تسبيح وكل تهليل وكل عمل خير كله في ميزان حسناتك اولاده من بعده عملهم كله في ميزان حسناتك من اهتدى على يديه في ميزان حسناتك وانت مرتاح وانت نائم وانت جالس بل وانت في قبرك تاتيك حسنات كالجبال تقول من اين يا رب يقول ربك من عملك الفلاني. Vllai nderuar, domethënë që ta konkretizojmë më mirë. Nëse ti bëhesh sebeb për një njeri dhe ai bëhet sebeb për dikë tjetër dhe ky tjetër bëhet sebeb për disa të tjerë dhe këta të tjerët për disa të tjerë, dhe kjo punë do të vazhdojë brez mbas brezi, brez mbas brezi deri në ditën e gjykimit. Ti kur del përpara Zotit, nuk del vetëm me sevapet e tua, po del edhe me sevapet e këtyre njerëzve. Jo vetëm kaq sa ti je gjallë, jo vetëm sa ti je gjallë, po edhe mbas vdekjes. I thon Zotit, o Zot, po këto të mira nga merdhen, thot Zoti se e bose bë për filanin. Ndërsa ajo është bose bë për filanin, e ky filani është bose bë për 10 apo 20 apo 30 apo 40. Dhe ty të vinë sevapet dhe shpërblimet, dhe kur del ke Zotit, nuk del thjesht me punët e tuja dhe me veprat e tuja, po del për para Zotit me punët dhe me veprat e gjithë këtyre njerëzve për cilët ti e bo sebeb për të udhëzuar në Islam. A ka më mirë se sa tregtia me Zotin Xhelel Xhelaluhu? Kjo është tregtia me Allahun Xhelel Xhelaluhu. Alan al-akh Bilal aslam thumma da'ani ila huna wajtama'na fi hadha dhikr hadha kulluhu fi mizanihi. وما هو في ميزانه؟ في ميزان من دعاه إلى الإسلام
وقد يكون إنسان تكلم معه بكلام بسيط جدا، قال له نذهب في مسجد، قال أذهب فقط أنظر، ليس هناك رغبة حقيقية في الدخول، ولكن الله فتح عليه، وكانت أول يعني أو أعظم فرحة في حياة مرت عليه حينما وضع قدمه في المسجد وهو لا يعرف المسجد أصلا. فيا إخوان، ينبغي أن ندرك حقيقة كيف الكسب، كيف نكسب. بل نقول الشيخ خالد ياسين كان عندي من حوالي تقريبا شهر، الداعي الأمريكي معروف، أسلم على يديه 54,000. هؤلاء كلهم في ميزان من؟ ميزان هذا الرجل. وهؤلاء كلهم في ميزان من؟ في ميزان من دعاه إلى الإسلام. الشيخ يوسف إسلام كان مغني وراقص، أسلم على يديه في عام. كل هؤلاء في ميزان من دعا يوسف إسلام إلى الإسلام. بل نحن كلنا أمة محمد صلى الله عليه وسلم في ميزان من؟ في ميزان محمد صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه هو الذي عرفنا بالله ودعانا إلى هدى. Për shembull, thot Hoxh Bilali, më ftoi mua në Shqipëri dhe ne u mlodhëm sot këtu. Gjitha sevapët i shkojnë atij sepse ajo bose beb. Mi po mos harrojmë se sevapët i shkojnë atij që është bose beb për Bilalin. Që mund të ketë qenë një njeri i thjeshtë, një njeri normal, që thjesht i ka thonë, "Ore, pse shkoj herë në xhami, më pa herë xhamin?" Ose kam pas thot para një muaji për vizitë thot në shtëpinë time, një hoxh nga Amerika i cili kishte pranuar Islamin, quhej Hadi Yasin. Në dorën e tij kishin pranuar Islamin, ishin konvertuar në Islam 45,000 amerikan. Të gjithë ta 45,000 njerëz shkojnë në peshorën e kujt? Në peshorën e këtij. Mirë, po mos harro se ai që është bosë për këtë person, për të udhëzuar herën e parë, merr edhe sevapin e këtij, por edhe sevapin e 45 mishës. Jo vetëm kaq, por edhe sevapet e kësaj 45 mishje që mund bëhen sebeb për 45,000 tjerë apo kush e di sa e sa njerëz. Ose rasti i Cat Stevens, Yusuf Islamit. Në dorën e tij mund ta kenë pranuar Islamin, mund të jenë konvertuar në Angli me mijëra dhe me qindra mijëra njerëz. Ati do të shkojnë gjithë sevapet e këtyre njerëzve. Mirë, po mos harro se ai që është bërë sebeb për atë që ja ka thonë fjalë për Islamin dhe u bë sebeb për atë, do të shkojnë edhe ati që ai mund të jetë një njeri normal, i thjeshtë që s'ka lidhje ndoshta me punët e Islamit, me kuptimin që tjetë në i thirës, kush e di se çfarë. Thjesht mund të ketë dhënë Kur'anin apo mund të jetë bosë bep me një fjalë. Për këtë arsye, gjitha punët që bëjmë ne sot, gjitha sevapët që ne bëjmë sot, shkojnë tek ata njerëz që kanë qenë bosë bep për ne. Me namazë, me agjërime, me zeqate, me sejdë, me rukue, me lexim Kur'anit, me gjitha i shkojnë. Dhe kështu shkojnë tek më i pari dhe çdo vepër e mirë që bëhet sot në ummetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, e gjitha shkon në peshorën dhe në sevapet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, sepse ai është bërë sebeb dhe shkak që ky ummet të udhëzohet tek Zoti dhe të adhurojë Zotin xhalla xhelaluhu. Sheikh Abdulrahman al-Sumait, da'iya kuwaiti. Alan fi ilam murakkaza, sallallahu alayhi wasallam, ikhtam al-amal as-salih. Aslama ala yadayhi 7 malayin. Taraka ahlahu wa taraka wadhifata kan jarrah qalb fi mustashfa. ترك أهله وترك بلاده وترك زوجته وأولاده وذهب إلى أفريقيا ودعا هناك قرابة 30 عاما، يجمع التبرعات من هنا وهناك، يبني مساجد، يعمر كليات، يكفل الأيتام والأرامل، يدعو إلى الله. لماذا؟ لأنه ذكي، يحب نفسه ويحب أيضا الآخرين، وعرف كيف يكسب. راستيني دكتوري kardiolog kuvajtian Abdulrahman Smir thot ky la punën, la gjithçka dhe shkoi në Afrikë. Mlidh tek këtej, si më thon, lek, bojë te xhamia, ndihmonte njerëz, fonden Islam, është bërë sebeb për 7 milion njerëz që kanë pranuar Islamin. 7 milion. Dy herë sa Shqipëria. Me gjithë emigrantët. Një person. Kjo është zgjursia, kjo është mençuria. Kësaj do thot, kjo do thot me qenë mençur dhe me ditë se si me bë tregti. Ai faktikisht kjo i kushtoi 30 vjet. 30 vjet, mirë po la gjithçka, u shkëput. Kjo është që Zoti të të japi ty argumente që ti të fitosh shumë me punë pak ndoshta. Yaqul Sheikh Uthaymeen rahimahullah anhu, yaqul nahnu nusalli salatan وهو يصلي معه بصلاته ملايين في ميزانه.
Sheikh Ibn Uthejmini, Allahu mëshiroft, dietari i madh i njohur i Islamit, thoshte ne mund falim një namaz sa për vete kur falemi, ndërsa ai kur falet falet një namaz me miliona namazë i shkruan në peshore. Sepse nga që është bërë sebe për miliona, llogarit këto milionat kur të falësh një namaz, ti fal drekën tek për tek. Nërsa ja fal drekën 1.7 milion. I kin din 1.7 milion. Akshomin 1.7 milion. Jacin 1.7 milion. Sa herë lexojnë Kur'an, shumë zoje. Sa herë përmendin Zotin, shumë zoje. Kjo është tregtimi i fjalë. Allahu na fal. Wa huwa qal amali hadha laysa mu'jiza. حينما حاضر على الناس يقول كلكم يستطيع أن يعمل مثل عملي لكن همة واجتهد وألقي الكلمة وربك جل وعلا يسقيها وينميها një herë e ftuan për një ligjërat sepse e trajtuan domethënë si rast i rrallë rast shumë i rrallë domethënë një person bëhet sepse për 7 milion njerëz është shumë e veçantë domethënë dhe kur mbajti një fjalë tha që dëgjoj se un mos kujtoni se un jam ndonjë mrekulli. Çdo njëri prej jush mund të jetë i kthill. Vetëm se do çfarë? Vullnet. Vullnet, hidhe fjalën e mirë, e Zoti bën çfarë doi me të, si puna e farës. Ti hidhe se Zoti me fjalën e mirë bën mrekulli. Që çdo njëri mund të jetë një thirrës i mirë dhe i suksesshëm dhe një tregtar i suksesshëm me Allahun xhalla xhelalu. Wa la ya'taqid al-insan annahu la yad'u ila Allah illa idha kana faqihan wa 'aliman. ويجلس الناس يعلمهم لا كل مسلم داعية بأقواله وأفعاله والآن في بلدكم هذا الدعوة بالأدنى للشيء الضروري لشهادة الله الله أن محمد رسول الله وتعريف الناس بالله جل وعلا يعرفون بالله الخالق الرازق البارئ المصور ويعرفون الصلاة. البارحة كنت في الفندق هنا جنبكم ما أدري أين القبلة فسألت بعث لي رجل يعني يمكن عمره في 55 قلت له أين القبلة؟ قال القبلة هنا. قلت إن شاء الله تصلي. قال لا أعرف. لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله فقط. قلت لا تصلي. قال لا. قلت الفاتحة. قال ما أعرف. بابا يعرف. عمره 55 سنة. نريد أن ندعو هؤلاء كيف يصلي؟ بلزر نروار شوم بلزر كويتون س njerëzit që duhet të ftojnë njerëzit në fe, duhet të jenë hoxhallar, duhet të jenë dietar, duhet të jenë njerëz që dinë me dhon fatva dhe dinë me dhon mësime. Dhe ky është gabim. Njerëzit këtu kanë nevojë për gjërat elementare. Dhe për të mësuar dikujt shahadetin nuk është kusht të kesh marrë në universitet islamik. As nuk është kusht të jesh doktor i shkencave islame. Njerëzit këtu nuk po dinë shahadetin, nuk po dinë Zotin se kush është. Nuk po dinë normat më minimale të islamit se kush janë. E normë është gjithë se cili për jush, aqë sa ka dituri, ka për obligim që t'i japi. Për shumë thot njerëzit, tu thot, i thonë vetës musliman, për s'kan lidhje. Për shumë ndodhë i dje, thot, në hotel, dësha me gjithë drejtimin e kiblës. Erdi një burë, thot, ishtë aty ke 50-at. I thash, nga është qabja, kibla, më tha e ke kështu. I thash, mashallah, falesh. Tha, jo, s'falem. Për i thash, a je musliman? Po, tha, musliman, la, ila, ila, Muhammed, Resulullah, subhanallah, alhamdulillah, kaq. Subhanallah, subhanallah, ka fillu me i botë të spi. I ka thonë, këpësi ti nuk falesh, ka thonë, nuk falem. Pa il fatiha na e di baba, ka thonë, baba i me di mirë, po nuk e di. Pra njerëzit të tu janë thotë, në normat më minimale të njohjes fes kanë nevoj. Kështë nuk është kushtë një ju që fletë për fen, tjetë në i hoxhi madhë në dietari madhë thuti që ky të t'i këpusi njerëzit me fetva. Njerëzit po din që është shahadeti, nuk po e din ç'është tauhidi, nuk po e din ç'është namazi. Jan larg gjërave elementare, shirku i ka myt. Tha ne jemi dëshmitar për këtë gjë. Sammam al-aman ila al-janna wa al-dhaman bi idhnillah ta'ala amran. Al-aqida as-sahiha ta'taqid bi qalbik anna Allah wahid. Laysa thalatha, bal wahid. Huwa ar-raziq wa al-khaliq wa al-mudabbir. Thumma as-salah. لماذا؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما تفقدون الصلاة. وقال العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة.
أما ما عدا ذلك يعذب أو تحت المشيئة، إن شاء الله عذبه وإن شاء غفر له، ما زكى يعذب بماله، الله جل وعلا أخبر، من كان عنده ذهب يكوى به جنبه وجبينه وظهره، ومن كان عنده إبل لا يزكيها، بقر لا يزكيها، تطأه بأحفارها وأقدامها، من يعني سرق يؤخذ من حسناته بمقدار هذه السرقة أو يتحمر الله جل وعلا عنه، من لم يحج أيضا، من لم يصم، كل هذه تحت مشيئة. أما الصلاة بنص شرعي والعقيدة إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Vëllezër të nderuar, dua të theksoj se dy janë gjërat më të rëndësishme për cilat ne duhet të ngulmojmë me njerëzit dhe duhet të punojmë me njerëzit. Dy janë gjërat më të rëndësishme. Një, besimi i vërtet, akidja e pastër. Çdo thot besimi i pastër, çdo gjë që njeriu e beson duhet të jetë e argumentuar me argumente të qarta, e ngritur mbi argumente të qarta. Ka thënë Zoti, ka thënë i dërguari i Tij sallallahu alejhi wasallam, kanë thënë të parët tanë. Pra akidja dhe besimi duhet të jetë i pastër, duhet të jetë i kulluar. Në momentin që njeriu realizon akiden dhe besimin, pra ka besimin e pastër se Allah është krijuesi, është furnizuesi, dorën e Tij është gjithçka. Dhe këtij Zoti ja kushton adhurimin, lutjet, faljet. Thotë kjo është gjëja më e rëndësishme. Nëse duam të shpëtojmë vetët tona dhe të shpëtojmë njerëzit, të realizojmë tauhidin, të realizojmë besimin e pastër. Ose përndryshe nuk bën dobi asnjë gjë. Nëse njëri nuk ka besimin e pastër, çdo që të bëj për punë të mia nuk i ngren peshë ditën e gjykimit. Dhe gjëja e dytë, për cilën ne duhet të punojmë me ngulm me njerëzit që t'i ftojmë që të jenë korrekt me të, është puna e namazit. Sepse namazi është gjë e më rëndësishme në këtë fe mbas besimit. Gjithçka është e presupozuar që të falet, tolerohet. Nëse njeriu gabon, Zoti e fal. Nëse vjedh, ora ka për ta falur inshallah. Nëse nuk e fal, ka për ta dënuar aq sa ka vjedh, pastaj përfundimi i tij do të jetë xheneti. Ora se ka dhënë zekatin, mund ta dënoi, po edhe mund ta fali. S'ka bër këtë haxhin, mund ta dënoi, po edhe mund ta fali. Ora ka bër çfarë do që mund të ketë bër ky njeri. Mund ta fali, po edhe mund ta dënoj, dhe kaq. Ndërkohë që për besimin toleranca është zero. Ndërkohë që për namazin çështja është e rrezikshme, sepse ju e dini shumë mirë se çfarë është thënë për namazin në Islam. Ba'dhun nas idha zana aw shariba al-khamr aw iqtarafa ba'd as-siyat al-kibar yatruk as-salah. Yaqul kayfa rah asalli masjid wa ana zani min hawali sa'atayn aw shariba al-khamr min hawali 5 sa'at. هذه خطورة عظيمة في الفهم. أدي الصلاة رب العالمين، والصلاة إلى الصلاة مكفرات لما بينهما إذا اجتنبت الكبائر. الكبيرة لابد من توبة، لكن لا تقول خربانة خربانة وتترك كل شيء. لا تفرط في أمرين اثنين، التوحيد لإخلاص الله العبادة والصلاة، لا تفرط فيها مهما كان. فالصلاة لم تسقط على الإنسان لا في حضر ولا في سفر، لا في صحة ولا في مرض، لا في سلم ولا في حرب، لا في فراغ ولا في شغل. تصور صلاة الخوف شرعت بقرآن يتلى إلى يوم القيامة، صلاة الخوف. كيف نصلي في الحرب؟ الرصاص يتطاير يمين ويسار، ومع هذا فأقم الصلاة. ولتقم طائفة لم يصلوا معك فليصلوا معك، وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. الصلاة لا تسقط إطلاقا. ومن لم يستطع أن يصلي واقفا صلى قاعدا، من لم يستطع قاعدا صلى على جنب، من لم يستطع بالإشارة يصلي، لا تسقط إلا إذا ذهب العقل فقط. Vëllezër të nderuar, ka për vëllezër ose për njerëz që mendojnë se nëse njeriu pon gjunahet më dha, për shembull ka rënë në moralitet ose ka rënë mëkatet të rënda në vjedhje apo ka pi alkol, thot kjo pun u prish se u prish, o bo keq kjo punë, atërës as s'ka nevoj më me u falë. Ka njërë si besojnë kështu. Thot, përderi sa unë e bona këtë punë, që shkuptim ka namazi. Jo për Zotin nuk është kështu. Një ju duhet falët, edhe pse bonë, edhe pse më katonë, edhe pse bonë më katët tilat më dha, duhet falët. Namazi nuk bia as njëherë nga muslimani sa ti e gjallë. Allahu Xhelel Xhelaluhu ka zbritur në Kur'an ajete, cilat do të lexohen deri në ditën e gjykimit.
Se muslimani duhet falet në çdo moment të jetës të tij kur i obligohet namazi. Madje edhe kur është në luftë. Kur është në luftë, kur është në paqe, kur është në nosh, kur është smur, kur është venali, kur është udhëtar, në çdo moment, në çdo detaj të jetës. Vetëm në një rast nuk është obligim namazi për njeriu. Atëherë kur i ikën mendja, pra që nuk është me mend e veta. Në këtë rast po nuk e ka për obligim. Nëse në rastet e tjera ai obligohet për namazin dhe nuk ka tolerancë për namazin. Ndoshta ky namaz bëhet sebeb që ky njeri të largohet nga këto gjëra të këqija. Ndoshta ky namaz bëhet sebeb që Zoti t'ia fali mëkatet dhe gjunat që ka bërë në lidhje dhe në raport me Zotin Xhelel Xhelaluhu, qofshin këto mëkate që kanë bënë me raportet mes njeriu dhe Zotit të tij apo mëkate që kanë bënë mes njeriu dhe njerëzve. Thumma salah la waqt muhaddad. يبدأ من كذا وينتهي بكذا. الله قال أقيم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. فقال العلماء بين دلوك الشمس زوال الشمس إلى غسق الليل منتصف الليل هذا وقت صلاة متتابعة، تنفك صلاة وتبدأ صلاة أخرى، يعني الظهر إلى قبل دخول العصر بلحظة، يبدأ من العصر إلى أن يكون ظل كل شيء مثلي. وقت الظهر إلى غروب الشمس يبدأ بعدها المغرب، المغرب إلى مغيب الشفق الأحمر، العشاء من مغيب الشفق الأحمر إلى منتصف الليل. فلو أخرت عن صلاة الجماعة لا تترك حتى يدخل صلاة أخرى لا تقبل منك. لماذا؟ الله قال إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني فرضا مؤقت بوقت معين. وقال صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وجبريل عليه السلام أتى في يوم وصلى بنا وسلم في أول وقت، ثم أتاه في يوم ثاني وصلى به في آخر وقت وقال يا محمد الصلاة بين هاتين. لسنا نحن نشرع لأنفسنا، الله مشرع جعل نظام وأنزل إحكام كتالوج للحياة نمشي عليه. أما تأتي أن تقول الله أنا الفجر ما أصليها إلا الساعة 8 قبل ما أروح للعمل للدوام أصليها، ما تقبل، لأن الله شرح ميقات محدد حدد. ويريد أن يختبر أيضا من يقوم، من يترك اللذة والشهوة والفراش الدافئ ويقوم يمشي في الظلمات ويتوضأ في البرد ويصلي يقوم بين يدي الله، ليس كمن يصلي كما شاء. والله جل وعلا أكرمك من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الفجر في جماعة فكأنما قام الليل كله. تصور كأنك يعني من العشاء، من صلاة العشاء إلى الفجر كأنك تقوم الليل كله. لماذا؟ أنك صليت فقط في جماعة. Vëllezër të nderuar, dhe kur flasim për namazin, flasim për atë namazin i cili nënkupton namazin e rregullt fetar, i cili ka një kohë kur fillon dhe një kohë kur mbaron. Pra në namazin nuk mund të jetë sipas shefit njeriu. Allahu xhele xhelalu thot në Kur'an, fale namazin nga koha e drekës deri në mes të natës dhe Kur'ani që lexohet në namazin e sabahut. Nga koha e drekës deri në gjysmën e natës nënkupton nga koha e drekës, pra që fillon dreka. Me të mbaru dreka fillon ikindia, me të mbaru ikindia fillon akshami, me të mbaru akshami fillon jacia deri në gjysmën e natës. Pastaj i pesti kush është namazi i sabahut. Pra namazi është diçka që njeriu duhet të përmbahet në bazë të atyre kriterëve, rregullave që Allahu ka vendosur për njeriu. Ky namaz që falim ne 5 herë në ditë, nuk është gjë tjetër vetëm si një katalog që njeriu duhet të ecë në bazë të tij dhe duhet të orientohet si një busull me të cilën njeriu duhet të orientohet. Pra nuk mund të thotë njeriu dëgjon, do ta fal sabahun, po ta fal kur çon me ikën punë. Do të fal namazin, po të fal ndargët pas të kthehem nga puna. Nuk është kjo punë sipas shefit. Nuk është kjo punë sipas dëshirës. Xhibrili alayhis salam erdhi tek pejgamberi sasem për të mësuar kohën e namazit. Dhe fali u fal si imam për pejgamberin sasem 2 ditë radhazi. Ditën e parë e fali namazin në fillim të kohës, të gjitha kohëve. Dhe ditën e dytë e fali namazin në fund të gjitha kohëve. Dhe i tha pejgamberin sasem, "As-salatu al-waqtu ma bayna al-waqtayn." Koha e namazit është koha mes dy kohëve që unë u fala për ty, pra nga fillimi deri në fund. Që të thotë, po ta lesh drekën derisa të hyjë ikindia, nuk quhesh më falës i drekës. Se Zoti ka thonë dreka është kjo. Ti e fal një ikindi, do të thotë se nuk je duke falë më drekën. Kusht është që ta falësh në kohë. Por mos më fol pastaj mirësitë që ka falja me xhamat, e falja në xhami. Është mohabet tjetër. Mos thot në njëri që djon nuk e fala se nuk e falën në xhami, hajt, pa e falën darkët. Nuk e falën në xhami, falën në shtëpi, nuk e falën në shtëpi, falën punë.
Ama nuk duhet dalin nga koha. Normalisht ne besojmë se më e mirë është ta falësh në xhami, s'ka dyshim. Pejgamberi sa më thotë kush e fal sabahun me xhamat në xhami, e merr sevapin sikur është fal gjithë natën. Kush e fal yatsin me xhamat në xhami, e merr sevapin sikur është fal gjysmën e natës. Dakor, kjo është më e mira. Po nëse nuk ke mundësi, do të thotë se duhet tolerosh apo duhet neglizhosh. Sepse pejgamberi sa më në një hadith thotë, gjëja e parë që njeriu hum nga feja e tij është kush? Amaneti. Dhe gjëja e fundit që njeriu hum nga feja e tij është namazi. Që do thotë, po patë probleme me namazin, do thotë se je në fund festate, në fund besimit. S'ka mbet më prej festate, si më thonë taboni i besimit kush është? Është namazi. Patë probleme me namazin, do thotë se taboni i besimit ka psuar çarje dhe krisje. Prandaj dhe muslimani duhet të jetë shumë i kujdesshëm në raport me namazin. Al-alama al-fariqa baynana wa bayna munafiqin الذين هم بالدرك الأسفل من النار هو الصلاة. هم يقولون لا إله محمد رسول الله مثل ما نقول، ولكنهم مش في النار، هم تحت الكفار في النار، تحت الكفار في النار. إن منافقين في الدرك الأسفل من النار. فينبغي يا إخواني أن نفقه هذا الأمر ونعيه حق الوعي. بعض يقول لا إله محمد رسول الله، طيب إيش فرقك أنت عن بوش؟ إيش فرقك عن فلان الكافر؟ هذا قد يقول الله، لكن إذا لم تصلي تكون شريعة الإسلام ظاهرة في حياتك لا فرق. نمازي او vlezër sepse thot po i kushtoj disi shumë rëndësi kësaj pike sepse është shenja dalluese që neve na dallon nga të tjerët. Jo vetëm kaq, po namazi është shenja dalluese e një muslimani të vërtet nga një muslimani hipokrit dyftyrësh. Nuk është puna që thjesht njeriu thot la ilaha illallah. Ska zot tjetër i cili meriton adhurim veçan. Këtë mund të thonë shumë njërës. Pa kjo valë do të mjafton dhe për njërjun. Për jamen sa se më thotë, aje që e dalon një musliman nga një jo musliman është namazi. Shumë qafira mund të thonë zot, ka zot, besojmë zot. Edhe bushi mund të thotë një gjithë tjil, apo të tjerët si puna e ti. A do t'i bëj kjo dobi, që fse nuk do t'jen prej pranuësve të islamit, që të pranën islamin si feja vetme dhe alternativa vetme e pranume dhe këzotë gjele gjelanu. Dhe jo vetëm kaq, që ndrojnë këtu, po tjenë prej aty në njerëzve që falin namaz. Dinu l-Islam huwa dinu l-fitra. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min dhuhurihim wa shahadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Fal-alamin, kul makhluq khuliq ala wajhi al-ard fa huwa qad arafa Allah. Falamma tad'uuh bima ya'rif yu'min. الفطرة ما من مولود يولد إلا يدعى الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه فنحن حينما نقول أسلم تسلم نخاطب الفطرة الموجودة في الداخل لكن لما يأتي النصراني ويدعو إلى دينه يبذل جهود عظيمة وأموال كبيرة ولا يتنصر إلا قليل وهذا شيء مشاهد. Dhe diçka tjetër shumë e bukur o vëllezër në lidhje me Islamin, është se Islami është feja e natyrshmërisë së pastër njerëzore. Që do të thotë, besimi në Zot, njohja e Zotit, adhurimi i Zotit, është diçka që Zoti ka gatuar tek njeriu. Për këtë arsye është shumë e lehtë që një njeri të aftosh në Islam. Ti të shbohë musliman se ke për shpëtu. Adhuro Zotin se do të shpëtosh, shumë e lehtë. Pra, pak të punosh me njerëzit, Zotit do të bëjë sebeb që ato të uzohen. Pse? Sepse ti po shkon në përputhje të plot me natyrën e njeriu, nuk po bie ndesh. Ndryshe nga fe dhe besimet e tjera, ata harxojnë shumë, lodhen shumë, dhe rezultati i konvertimeve në fe të tyre është shumë pak. Pse? Sepse fe dhe besimet e tjera, përveç besimit islam, janë bie ndesh me natyrën e njeriu. Që duhet lodhje dhe mund dhe energji shumë e madhe që pak të futen fetë e tyre. Ndërsa në islam do dhe kundërta. Me pak mund, me pak energji, me pak lodhje, njerëzit bëhen musliman. Pse? Sepse është pjesë e natyrshmërisë, është pjesë e gatimit që njerëzit t'i lutën Zotit, t'i falen Zotit, t'i adhurojnë Allahun xhella xhelalu. Kan pjesë të jetës tyre të brendshme. Qabel amës fi t-tajra kan bi janibi fi maq'ad al-kursi shakhs min Belgjika.
ورجل مهذب ولطيف أتكلم وإياه نسولف شوية. سألته عن ديانته وكذا، قال ما عندي دين. قلت طيب تعيش هكذا من دون دين؟ قال ما أعرف الدين. طيب من أين أتيت؟ قال ما أدري. وين رايح؟ ما أدري. Në avion dje thot kisha pran një njëri nga Belgjika. Dhe domethënë ishte duke njëri domethënë me kulturë, me edukat. Dhe i thash çfarë feje ke? Tha s'kam fe hiç. I thash po si ti e ke ndërtuar jetën tatë? Si e to pa fe, pa besim? Tha ja kështu jetë si të gjithë tjerët. I thash po nga ke ardh? Tha se di. Ku do të shkosh? Nuk e di. Po si as se di nga ke ardh, se di si do të shkosh, ku do të shkosh? Si jeton? Ja tha kështu, pa fe. Lihadhe akul, el islam ni'ma adhima. Për këtë arsye o vëllezër, them dhe e përsëris, se kjo fe është mirësi e madhe. Ti jesh musliman, është mirësi e madhe dhe dhurat e madhe që Zoti na ka dhënë. Wa thabat ala al-haq, wal sayr fi al-manhaj as-sahih ni'matun ukhra adhima. Lan hunak muslimin, lakinhum imma rafidha, yusabbun sahabat rasulillah, ويلعنون أمهات المؤمنين، يدنسون عرض النبي صلى الله عليه وسلم، يكيدون الإسلام مكائد عظيمة أو قاديانية أو صوفية خرافية أو. فإذا كنت طبعا هناك صوفية معتدلة ولله الحمد يعني على المنهج الصحيح وكذا، لكنهم يعني يكثرون من الذكر والتسبيح، لكن يعرفون مقام الرسول صلى الله عليه وسلم مقامه ويعطون الله جل وعلا مقامه. فإذا كنت مسلما على المنهج الصحيح فهذه النعمة لا يوازيها نعمة على وجه الأرض. تيش مسلمان dhe të vazhdosh si musliman, kjo është një mirësi tjetër e madhe. Tiesh musliman në të vërtetën, kjo është një mirësi shumë e madhe. Sepse ka musliman që i thonë vetës musliman, po s'kan lidhe me islamin. Si që është rasti i shijave për shemun, rafidit, cilët malkojnë sahabët, malkojnë familjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, akuzojnë nënat e besimtarve, i thurin kurthe islamit për ta shkatruar atë në emër të islamit, ose të tjerë cilët prapi thonë vetës musliman, pas kanë lidhje me islamin, si qenë kadjanit, ose xhamati Ahmedije që kanë xhamin me dy minare tek autostrada. Edhe ato vetës i thonë musliman, pavarësisht se islami s'ka lidhje me ata dhe ata s'kan lidhje me islamin. Dua të them thotë që ti je musliman dhe ti je në të vërtetën në shmirësi e madhe, ti je larg sufizmit. Bëhet fjalë për atë sufizmin i cili ka devijacione dhe humbje. Se ka sufistë cilët janë shumë pranë nesh, thjesht bëjnë dhikr shumë etj., po janë pranë vërtetës. Mirë po ka të tjerë, dhe kjo është më së shumti në mesin e tyre që janë krejtësisht devijuar. Pra ti je musliman, ti je me besim pastër, ti je në rrugën e vërtetë dhe të vazhdosh kështu derisa ti je gjallë, normalisht kjo është një mirësi dhe beqati e madhe. الدعوة إلى الله الآن تنوعت أساليبها ومجالاتها عظيمة، فبالإمكان أن يهتدي على يديك ويسمع يديك وناس كثير بمجرد دلالة. تأخذ الإيميل حقه وترسل له رابط بالإنترنت ويبحر في ما شاء الله في مواقع إسلامية تتكلم عن الدين وأسئلة حساسة وقناعات قد لا يسعف الوقت. مثل الشخص هذا ببلجيكي اللي معي بالطائرة، ما في وقت في الطائرة تكثر معانا كلام. أخذت الإيميل أسوي له لينك وخليه يقرأ يتفكر. أيضا ما ليس من يعني من الطبيعي أن يسلم الإنسان من أول وهلة، يقول دعني أفكر دعني أنظر. ونحن نقول فكر، اقرأ عن الإسلام وانظر إلى أين أنت سائر. بعد الموت خطورة عظيمة، سوف تسأل ماذا تجيب. بإمكان الإنسان يدعو إلى الله عن طريق السيدي، ينسخ لعل نتعاون مع الاخوان ان شاء الله يعني نشوف يعني ماده علميه جميله في الدعوه الى الله محكمه وندعمها ان شاء الله يعني بالمال ويوزع على الناس. ينبغي ان تعود البانيا مسلمه، ينبغي ان يكون كل الباني ان يكون مسلما لله جل وعلا وهم يعيشون بينكم. بلزر نروار دوت ne të shfrytëzojmë mundësitë që Zoti i Madh na ka dhënë në këtë kohë. Janë shumë mundësitë që Zoti ne vetë na ka dhënë në këtë kohë për të bërë sebeb për njerëzit. Ti ndoshta nuk e ke atë dijen e duhur për të dhënë përgjigje etj. Amo ke mundësi të japësh atij një adresë
një website, një adres e-maili, ke mundësi ta orientosh tek një adresë e caktuar e internetit që ai të mësoj për islamin. I merr e-mailin, se ndoshta s'del koha, këti person nga Belgjika, në avion unë i mora e-mailin, dhe kur shkoj thot do t'i çoj atij disa linqe, cilat do ta njoftojnë atë me islamin, me besimin islam etj etj, në mënyrë që ai, sepse nuk është kusht që kur dikujt i flet për islamin, ai të bëhet më njëherë musliman. Lëri kohë të mendohet, lëri kohë të analizoj, lëri kohë për të dyshoj fundja fundit se udhëzimi, domethënë do të vinë pas një kohe kur Allahu xhelaluhu e ka shkruar, po ne duhet të shfrytëzojmë gjitha mundësitë që Zoti na ka dhënë si dia, pra mund të jetë ne inshallah taala do të mundohemi të përgatisim diçka të bukur që të shpërndahet, që të jetë një lëndë që e pranueshme që me gjuhën e njerëzve që njerëzit ta kuptojnë, që shpërndahet njerëzve që inshallah njerëzit të kthehen edhe një herë në fenë e tyre. Dhe në besimin e pastër. Edhe në vaktën e dhënë. Ua nuk milu atë në dhënë, inshallah. Në basë e zanët, da vazhdojmë, inshallah. ينبغي يا إخوان أيضا أن ندعو بالقدوة، لا نكذب الحديث، نصدق في التعامل، ننظر إلى الناس بعين الرحمة. الله جل وعلا قال لنبي محمد صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. حينما تمشي الآن في الشارع ويقابلك عشرات بل مئات غير مسلمين، انظر لهم بعين الرحمة، أنك ترى هذا أنه سائر إلى طريق الجحيم. فلهذا انظرنا بعين الرحمة واستنقذه مما هو فيه. Shumë rëndësishme vëllezër për të theksuar se ftesa jonë në Islam mbi të gjitha duhet të jetë një ftesë me shembullin e mirë. Pra një musliman që është musliman nuk ka kuptim që të gënjej, nuk ka kuptim që të mashtroj, nuk ka kuptim që mos të jetë i sinqert në mënyrën se si ndërton marrëdhëniet me njerëzit. Një musliman i mirë është ai i cili sheh njerëzit me synin e mëshirës, i dhimbëson njerëzit dhe i mëshiron. Këta njerëz që ti i sheh që nuk janë në Islam, shihin me synin e mëshirës dhe dhimbshurisë. Allahu xhelaluhu i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Ne nuk të dërguam ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam vetëm se mëshirë për të gjithë botrat. Ne kështu duhet të jemi për njerëzit. Ti mëshirojmë
Dhe përpara se të ftojmë njerëzit me fjalët tona, të ftojmë njerëzit me veprat tona. ولو وجد ايضا هنا عندكم في البلد مثلا ايجاد دورات معينه لكيفيه دعوه النصراني كيف تدعو باي شيء تبدا كيف تناقش كيف تاخذ الحجه في النقاش لانكم تعيشون الان بينكم ما شاء الله يمكن حول نصف الشعب نصارى فلو هناك في طريقه للتدريب على طريقة دعوتهم لكان هناك يعني أكثر قابلية واستجابة ومن أعظم الحجج عليهم أن عيسى عليه السلام بشر بمجيء محمد صلى الله عليه وسلم وبرسالته من بعده فإذا كنت أيها النصراني تحب عيسى وتتبع عيسى اعمل بكلامه وهذا مكتوب في الإنجيل في النسخ القديمة مغلقة لا يطلع عليها أي أحد ولكنها موجودة وبشارة عيسى بمحمد صلى الله عليه وسلم تتلى في القرآن العظيم ونقول لو لم يأتي محمد صلى الله عليه وسلم لكنا نصارى إنه دين من عند الله لكن طبعا حر فيها بعد لكن بما أن عيسى عليه السلام دعا أو بشر بمقدم محمد صلى الله عليه وسلم فلما قدم محمد صلى الله عليه وسلم وجب العمل برسالته والاعتناق بدينه. Vëllezër të nderuar, është mirë që njeriu i cili do të ftojë të tjerët në Islam të mësojë dhe të studiojë dhe të hulumtojë rreth mënyrës dhe formës se si ta ftojmë dikën në Islam. Për shembull, është ndryshe si mund të ftohet një i cili s'ka besim ose është në ateizëm ose është i dhujtar. Krasi me dikë tjetër i cili ka një fe, për shembull, siç mund të jetë me hebrejt ose siç mund të jetë me krishterët. Shumë një krishter është shumë më lehtë për të ftuar në Islam sesa dikë tjetër i cili nuk ka fare fe dhe besim. Sepse ke gjuhë komunikimi, ka referenca, ka argumenta, ka kundërargumenta. Kështu që muslimani duhet të mësojë sa më shumë në fenë e tij, të studiojë dhe të hulumtojë që të jetë i suksesshëm në atë që ne e thamë më herët. Ftesa e njerëzve në Zot, ftesa e njerëzve në Islam, ose thënë ndryshe shpëtimi i njerëzve nga zjarri i xhehenemit. Wa usikum ya ikhwani bis sabr. Antum fi balad fi fitan mutalatima. Fi shari', fi al-amal, fi al-kulliyah, fi al-jami'a, fi al-madrasa. Fitnat an-nisa' andakum fitna 'azima. Wa mutabarrijat wa yabasan libasan dayyiq wa ila akhirih. Wa rasulullah qala ma taraktu min ba'di fitnah هي أضر على الرجال من النساء فاصبروا فالعمر قصير والمرد إلى الله جل وعلا وحور العين في الجنة تنتظركم بإذن الله تعالى ولكن الإنسان يحجز نفسه عن حرام ويبتغي الحلال وإياه أن يزني لا تزني فأنت مسلم ولكن تزوج حتى لو اضطررت انك ما تصبر على امراه الا يعني تزوج اكثر من امراه لا تزني قد تغضب زوجتك وقد تغضب احدا من عائلتك لكن لا تغضب ربك ولو اضطررت ان تتزوج زوجه اخرى ولم تعرف الاولى لفتره محدده ايضا لا باس لكن اياك الحرام فعقوبته في الدنيا محق البركه الفقر الأمراض المتتابعة من الإيدز ومن الهربس ومن الأمراض الجنسية المعروفة وفي الآخرة عذاب عظيم ما حد يتصوره ولا حد يعني يطيقه رسولنا لما عرج به إلى السماء وجد في النار ناس رجال ونساء في مثل التنور أسفله واسع وأعلاه ضيق ويأتيهم اللهب من أسفل منهم فإذا جاءهم اللهب ضوضوا يعني صاحوا من شدة الحر وهناك وديان في جهنم تسير من ماذا؟ من قيح وصديد الزنا والزواني ولفروجهم نتن وقذارة يا أخي اذهب إلى الحلال للطهارة واترك الدناءة هذا سفون دي دوات يثام الليزر تيابني بروسيش mundohuni të duroni sa më shumë, të jeni durueshëm. Sepse me të shohun, dhe më thonë, ky vend është i mbushur me sprova,
me sprova nga më të habitshmet dhe më të çuditshmet. Dhe kam parë që sprova më e rëndë që mund të përjetojnë muslimanët në këtë vend, përveç sprova të tjera, është sprova e grave të zhveshura. Çudi e madhe me mënyrën se si vishën gratë në këtë vend. Për këtë arsye, nëse je student në shkollë, duro. Nëse je student në fakultet, duro. Nëse je në punë i përzier me femra të tilla, duro. Duro, duro se Zoti do të japë xhenetin. Duro dhe martohu, më mirë për ty. Hurit, gratë e xhenetit presin xhenet. Kështu që më mirë ngushtohu në këtë botë, më mirë vuaj në këtë botë se sa të vuajsh në botën tjetër në xhenem, Zoti na ruaj. Prandaj largoju imoralitetit sepse ti je musliman. Largoju imoralitetit sepse ti je musliman. Dhe ju gjithë besoj keni dëgjuar se çfarë ka përmend i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alajhi wasallam për ndëshkimin atyre njerëzve që bien në imoralitet. Islami e ka orientuar njeriu në të gjitha rrugët dhe në të gjitha mënyrat që ta largojnë besimtarin nga imoraliteti. Shumë gjëra Islami i ka dhënë si orientim për besimtarin që besimtari mos të bjerë në mëkatin e imoralitetit. Dhe përmendi hadithin e Isras, ku pejgamberi sasem tha pash si në një furr, i cili ishte i gjerë nga poshtë dhe i ngushtë nga lartë, dhe vite zjarri nga poshtë njerëzve dhe ata bërtistin më të madhe kur i vinte zjarri nga poshtë. Kur e pyeta Xhibrilin se kush janë këta njerëz, më tha, janë ata njerëz që kanë rënë në imoralitet. Al-amr al-akhar al-khamr. Az-zina wal-khamr akhtar shay alaykum. Inna al-khumur tubaa fi kull makan, fi al-baqalat, fi al-aswaq, fi al-banadiq, fi ila akhirih. Wa mudmir al-khamr la yadkhul al-jannah. Rajab al-hadith la yadkhul al-jannah mudmir khamr. وقال من شرب الخمر في الدنيا لم يشربها في الآخرة والخمر أم الخبائث هي مفتاح كل خبيث وكما تعلمون القصة حينما ذاك الرجل أو يعني الذي غصب قال إما أن تزني أو تقتل الغلام أو تشرب خمر أو تشرب الخمر فنظر في القتل جريمة عظيمة والزنا جريمة عظيمة قال الخمر شراب يعني خفيف فشرب الخمر فزنى بمرأة وقتل غلام ارتكب خبائث كلها فهي أم الخبائث فإياكم إياكم يا إخواني احذروا من الخمور فإنها باب كل الشرور ذا فوندت بلزر نروار فلاس براتيش كان بار نوك ديدو متنسسي اشت راليتيتي بسمتار بسساتو e kanë këtë problem apo jo, po flas për atë që un kam parë. Thot kam parë se këtu alkooli është i përhapur në të gjitha vendet. Prandaj keni kujdes, sepse alkooli është nëna e të gjithë këqijave. Të gjithë këqijat vijnë prej saj. Dhe ju e keni parasysh atë ngjarjen që dikujt ju dha për të zgjedhur mes tre gjërave dhe zgjodhi alkoolin dhe i bëri të gjitha pastaj. Sepse njeriu kur nuk e ka mendjen, nuk e kontrollon dot veten e tij. وكيف يرضى بجنون من عقل كيف الانسان يرضى يذهب عقله الله فضلك عن الحيوان بالعقل فكيف الانسان يشرب حتى يذهب عقله ما حتى بالعقل هي منطقي نيريو زوتي ka thën logjikën dhe mendin njeriu bën diçka për të larguar mendjen e tij kjo nuk është fare normale më thën mra në mahkama tawanna bi shakhs muttaham bi shab khamr kan sharib taqriban fi tahqiqat hawali 5 علب هنيكن عندي المراسل الفراش يقول هذا رايته امس في المستشفى يجيبوه من التحقيق يظن عينة الدم يقول لو رايت حاله لو راى هو حاله لملم نفسه يقول الله يعزكم زغل على حاله مش فقط البول والبراز ورائحة منتنة وحاله سبته يسبت الخمر يعني هو الحيوان سواء Thot, nga që unë jam gjykatës, më sollën një rast, thot, njëri u cili pinte dhe dehej, me thënë. Dhe normalisht në hetuesi, ndër të tjera, do të thonë, e kanë çuar edhe në spital nga që ishte në gjendje të keqe, do të thonë. Dhe tregonte, thot, ndihmësi im, i cili kishte prezantuar rastin e tij në spital.
tha për Zotin, se kur ta shifte ky veten e ti, se si u bëjt e kur ishte i dehur, nuk do ta pinte kur. Pra njëri u del nga njerëzilliku, del nga natyra njerëzore, do më thonë, çfarë me mendjen e ti, del nga mendje e ti. Fasbir, fa anharu l'khamur për gjennet, binti dharak, insha Allah. Doro, se lumejt e verës në gjennet, po të presin, ka dhe verë halal. Fi khamur bitun kohull, tëra. Allah kal, min khamur e lëdët i lësharibi. Birat bitun kohull. I thashon që ka dhe në dynja me fjallë, pa alkohol, birra pa alkohol. Ose i akhira, akhuani. Vlezër ndërruar thot, ndoro në këtë botë, sa do që t'jenë vujtje dhe ngushtimet, sepse gjeneti ka mjërësi përjetësisht. Ose i akhira, au sabih në nëbi sallallahu aleyhi wa sallam, wa ana fi kul munasebe, u dhe kërbe e akhuani, me habba. Qala në nëbi sallallahu aleyhi wa sallam, ala unabbiukum, بخير أعمالكم وأزكاها عند ملككم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله سفوندي që unë zakonisht e përdor në këshillat e mia kur këshilloj njerëzit është ajo për cilën pejgamberi sa sem ka thënë A të tregoj juve se kush është një gjë që është më e mira punë tek Zoti, që ju afron më shumë me Zotin, që është më mirë për besimtarin tek Zoti i tij, se sa të shpenzoj ardh dhe argjend, se sa të takohet me armikun ta luftoj apo ta luftoj, than po i dërguar Allahut na e trego, sa pejgamberi sa selam, dhikrullah, me përmend besimtarin sa më shumë Allahun xhel xhelalu. Tasawwur al-'adhar al-wahida fi al-jism al-insan التي لا تتعب اللسان كل شيء في عندك يتعب قد تتعب من الكلام ليس من اللسان من الرأس الرأس يتعب يصدع ولهذا معلم مدرس قد يتعب لسانه لا يتعب ولو أن عضلة أخرى في جسمك عملت مثل ما يعمل لسانك في كلامه أو في أكله أو في شربه لسقط لو أوجهت ولهذا رتب الله جل وعلا الأجر العظيم الكبير على الشيء الذي لا يتعب الشيء اليسير. Vëllezër të nderuar, gjuha e njeriut është, si më thënë, organ apo gjymtyra që nuk lodhet në një herë. Sa flet njeriu, sa komunikon njeriu, sa han, sa pin. Njeriu mund të lodhet, por jo pse lodhet gjuha, por lodhet mendja e tij. Për shembull, flet shumë, lodhet shumë. Gjuhësi kur dëgjon shumë lodhet. Po jo se të lodhet gjua, gjua si gjuhë nuk lodhet, pra si gjymtyr apo si organ nuk lodhet asnjëherë. E megjithëse nuk lodhet, me këtë punë kaq të vogël që është përmendja e Zotit, Allahu ka përgatitur për besimtarin shpërblim shumë të madh. Oli hadha a'zam kalima, a'zam kalima. Tuza fi al-mizan la ilaha illa Allah. Bitaqa la ilaha illa Allah tatir biha suhuf as-sayyiat. Gjëja më e rëndë që do të jetë mbeshore në botën tjetër është një fjalë që thuhet me gjuhë. Më rëndë se çdo gjë tjetër është fjala la ilaha illallah. Jo vetëm kaq, Zoti ato do ta kthejë në kartë, e cila do të jetë aq e rëndë peshore saqë të gjithë regjistrat që mund të ketë bënë një të këqija i fluturojnë në ajër. Wa kalimat la ilaha illallah la tahtaj mink aidan tahrik ash-shafatayn. Faqat al-lisan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma yatahrak illa al-lisan faqat. A'zam kalima wa ashal kalima. Dhe kur njeriu e thot fjalën la ilaha illallah nuk luajn buzët thjesht lum gjuha e tij çfarë thot njeriu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah s'lu buza vetëm gjuha gjëja më e rëndësishme thjesht me gjuhë hayatuna qasira jeta është e shkurtër 60 70 sana 60 70 la yujawizuna illa qalil ai çe kalon rall يوم من ايام الله يوم القيامه 50 الف عام ديتا جوكيمت vetëm dita e gjykimit do të jetë 50000 vjet ma hu alf am yani wala 10000 am 50 الف عام 50000 vjet i'mal alan hatta tartah gadan puno sot që të jesh i qetë ditën kur takosh Zotin yawma idhin yuqsimu almujrimun ma labithu ghayra sa'a Në botën tjetër qafirat do të betohen për Zotin nuk kemi jetuar në dynjë vetëm se një orë. Ka annahum yawma yarawnaha al-qiyama.
lam yelbethu illa sa'atan min nahar. Kur ta shohin kiametin dhe kur të ringjallen jeta e kësaj bote sikur nuk kanë jetuar vetëm se një orë nga orët e një dite. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yelbethu illa 'ashiyatan aw duhaha. Sikur nuk kanë jetuar në këtë botë vetëm sa një kohë para ditë apo mas ditë. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan illa bithum illa yawma. La ashma. Më i mençur i tyre do thotë nuk keni net në dynja, më i mëzgjuar mes qafirave në botë do të kenë jetuar ditë. Falabud an daiman nufakkir fil hayah al ukhra. Hadi al hayah ma hi hayah. Hadi hayah zahida wala shi. Ne ju i mençur mendon për botën tjetër. Jeta kësaj bote nuk është asgjë. Kjo do të mbarojë, do të zhduket. I mençur i mendon për botën tjetër. Andik haya ukhra tawila milliardat as-sinin ma tanqadi. Trilionat as-sinin ma tanqadi. Jeta e botës tjetër është e përheshtme, nuk ndërpritet ndonjëherë. Miliona, miliarda, biliarda, triliarda, ku dëgjon? Me sa zero, po pafundësisht, përjetësisht. Ya janna ya nar, ma fi hal akhar. O xhenet o xhenem, s'ka të mesme më. Walladhi yuhaddid makanik, sa'adatik, shaqawatik fi dhalika al-yawm huwa hadha al-yawm. Ajo që përcakton se ku do të jesh në atë botë është puna jote në këtë botë. Alladhi ta'maluhu al-an tajiduhu gadan. Man zara'a hasad. Ai që atë që do të punosh në këtë botë do ta gjesh në botën tjetër. Kush mbjell do të korr. Hadithun akhar qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam حينما أعرج بين السماء لقي إبراهيم قال أقر أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إذا قلتها تغرس لك نخلة في الجنة سيقانها من الذهب ثمارها أليم من الزبد وأحلى من العسل نحن كم نكدح في الدنيا ونعمل ونفلح ونزرع وقد يخرب الزرع وقد ننتج وقد لكن هناك تجارة رابحة ومزارع باقية إلى أبد الأبد. Vlezër të nderuar, dhe së fundit ju kujtoj me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur takoi Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Ibrahimi alayhi salatu wasalam i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam: O Muhammed, dërgoj selam prej meje ummetit tënd dhe thua ju, njoftoj se xheneti është një tokë djerr, po shumë pjellore. Nëse doni ta mbillni atë, e mbillni me subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Khair ma tulat alayhi shams. Gjëja më e mirë që njeriu mund të arrijë, pemët e xhenetit, të cilat janë të sigurta. Njeriu lodhet në këtë botë, arrin, nuk arrin, mund të mbjelli për një kohë të gjatë, i shkatrohet një shi, kurse atje është çdo gjë e sigurt tek Zoti i gjithësisë. Çfarë thjesht duke bërë të zbi, duke përmend Zotin, duke bërë dhikr Allahu xhela xhelalu, gjen xhenetet e Zotit përjetësisht mirësi dhe begati që nuk mund krahasohen me mirësi dhe begati të kësaj bote, sado që të mëdha qofshin ato. Wa qad taqul subhanallahi wa bihamdihi 100 marra fi daqiqatin. 2 minutes. وتقول استغفر الله العظيم أتوب إليه 3 دقائق وتقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك والحمد على كل شيء قدير 100 مرة في 10-13 دقيقة كم عندنا في اليوم 24 ساعة البعض قد يسمع أن الرسول لم يقول استغفر الله فإنني استغفر الله في اليوم أكثر 100 مرة وقال في المجلس 70 مرة نقول هذا عمل عظيم وهو عظيم لكنه يسير جرب بالمسبح اللي معاك سبحان الله وبحمده دقيقتين احسب فقط يعني خذها راتبة يومية سبحان الله وبحمده 100 مرة استغفر الله العظيم أتوب إليه 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك والحمد لله على كل شيء قدير 100 مرة كل هذا 15 دقيقة من 24 ساعة po ti bësh gjitha këto سبحان الله وبحمده 100 herë استغفر الله العظيم وأتوب إليه 100 herë po ti bësh لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك والحمد لله على كل شيء gjitha këto po ti marrësh gjitha bash shkën 15 minuta A mos e vapi i tynë dhe shpërblimi i tynë është i madh tek Zoti i gjithësisë. Prandaj mos i lër. Çdo ditë bëj. Mos i lër mas dorës, nuk është gjë e rëndë. Ne çuditëm thënë si të thosh 100 herë. 100 herë subhanallahu ve bihamdi mund ta thosh për 2 minuta. Për 5 minuta astaghfirullah, el-adhim, el-dhilalai ose fjalët e tjera që janë dhikri dhe përmendja e Zotit xhella xhelalu. Në shkur fadilet shejh alama alqahu min al-muhadara wal-kalam wal-mau'iza. Sallallahu te barekatu alayhi ve sellem fi mizan hasanati yawma نلقاه
Falenderojmë profesorin Qyrkatsin për ligjëratën dhe këshillën që dha. Lut Zotin që lodhjen e tij dhe mundin e tij ta vendos në peshorën e veprave të tij ditën kur takojmë Zotin Xhelel Xhelaluhu. Sallallahu alaihi wasallam mubarak alamdihi wa rasulih Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakallahu khair.